É Globo Pulmão, meu. Yeah.
Sitta s gjoj ljuhonin e për gjumur. Minuta! Hadi!
Në gjosh. Po, e një mëdhajt, nëjsi. E një mëdhajt. 13, au, e në 16 minuta, më fakt. E në 16. Ha? Tre mbëdhet e 43. E një mbëdhet, sa i vajt? 30 dita minut. Ha? Kalzoj. Ato më thonë të njësi. Ato më thonë. E në 8 minuta ka Real në. Oh,
En het zes minuten. Steek aan in zaal. Het beste nu. Thank you.